Nga komandant brigade në Sarand, refugjat në Greqi dhe më pas aktivist në shtabin e deputetit të qytetit. Në dy momentet më të rëndësishme të karierës së tij, Can është diskutuar për skandale seksuale. E para ka ndodhur në vitin 1989, kur Can është akuzuar nga një zboriste për ngacmim seksual. Edhe pse skandalet seksuale në atë kohë të kushtonin krejt karrierën ushtarake, Can e mundi ta mbyllte këtë çështje, por jo në bisedat dhe memorin e bashkëkohësve të tij. Në vitin 1992, Can e doli në lirim në reformën e ushtri dhe ish komandanti brigadës ushtarake të Sarandës emigron dhe ndron edhe emrin e Andon, sikurse u pagzuan mira refugjat të tjerë shqiptar për ndonjë favor më shumë në Greqi. Can e kthehet nga Greqia dhe vendoset në Shqipëri në vitin 2012, ku përfshihet në aktivitetet politike si aktivist në shtabin e deputetit Koço Kokdhima, vend të mbajtur deri në datën 15 korrik nga ku ishte larguar.